Edhe pak më parë përflisnim për raste frymëzimi, por tashmë do kemi edhe disa nga historitë më të ëmbla do konsideroje kështu sepse bëhet fjalë për një nga personat që lidhet drejt për drejt me një nga kompanitë më të ëmbla edhe në këtë rast, pasi bëhet fjalë për Giovanni Ferrero, që është një nga njerëzit më të fuqishëm sa i përket kësaj bote të biznesit dhe të ëmbëlsisë konsideruar kështu sepse është njohur dhe është lakuar përgjatë gjithë kohës. Është në fakt drejtuesi kryesor dhe trashëgimtar njëkohësisht i të gjithë Ferrero Group që përmban shumë ëmbëlsira të tjera të ndryshme, duke filluar edhe nga Nutella, siç po shikoni edhe ne në fotot paraardhëse që po na i tregonin, dhe megjithatë, ai ka ditur që të mbajë aromën karakterizuese të biznesit dhe të suksesit që familja e tij fillimisht trashëgonte dhe më pas duke patur të gjithë suksesin që ai diti ta mbante me vizionin e tij që ka pasur që në krye të herës dhe me të gjithë historinë e tij të suksesit. Ndërkohë Giovanni ka filluar karrierën e tij duke marrë në duar drejtimin e kompanisë dhe duke e tjetërsuar, sepse i mësuar zakonisht që në momentet që një pronar tashmë i një biznesi është trashëgimtar i kësaj kompanie të ketë të njëjtën qasje, të njëjtin drejtim, por me sa duket ka qenë pikërisht ai revolucionari sa i përket pjesës së industrisë së çokoladës në atë periudhë, duke ditur t'i bëj bashkë të gjitha detajet që ai mendonte se do t'i bënte konsumatorët të lumtur dhe vërtet ashtu bëri. Në vitin 2011, pas vdekjes së të atit, ishte pikërisht ai që e mori tërësisht në dorë kompaninë duke i dhënë të gjithë vizionin e tij dhe duke e bërë këtë një nga vendet një nga kompanitë më të diskutuara sa i përket pjesës së ëmbëlsisë edhe në këtë rast, por përpos kësaj ka qenë shumë serioz dhe shumë strikt për sa i përket besimit që i ka patur në mënyrën se si bëhet biznes dhe sidomos kur bëhet fjalë për çokoladat në këtë rast, duke ruajtur shijen autentike që ai ka ditur ta sjell dhe ta doj i gjithë publiku mbar në të gjithë botën, pasi dihet që është një nga të preferuarat. Suksesi nuk ka qenë gjithmonë i lehtë për të, pasi një nga sfidat më të mëdha me të cilat ai është përballur është mbajtja e reputacionit sa i përket kompanisë së familjes së tij, sepse të gjithë kishin pritshmëri të shumta në atë periudhë, sepse e pretendonin këtë për shkak të gjithë suksesit që ka patur fillimisht familja e tij, e më pas pritej e njëjta gjë edhe nga biri i familjes trashëgimtari në këtë rast, që patjetër përpos sfidave të shumta që u desh të përballi njëkohësisht edhe me konkurrencën, arriti të ishte në front dhe të diskutohet edhe sot e kësaj dite për këtë emër kaq të suksesshëm që në të njëjtën kohë vazhdon të jetë edhe në listën e Forbes si një nga personat më të pasur. Gjithashtu, edhe konkurrentët global përpos atyre që ishin vendas në atë periudhë kanë ditur që ta sulmojnë në një farë forme me produkte të mira për gjithë kohës, por duke ruajtur standardin që ka patur që në krye të herës ka ditur ta ketë Ferrero Group në fakt si një nga kompanitë që ka ditur të jetë sërish në krye. Për të jetës profesionale, Giovanni është një figurë e fshehtë dhe disi enigmatike. Në vërtetë jemi mësuar që Ferrero ta shikojmë kudo nëpër mediat sociale, nëpër çdo vend që mund të hasim patjetër apo edhe në reklamat e ndryshme në billboard që ne shikojmë, por sa i përket këtij personazhi që fshihet pas gjithë historisë së suksesit, nuk mund të mësojmë shumë gjëra pasi ka ditur të jetë edhe i fshehtë sa i përket kësaj periudhe, duke lënë të gjithë suksesin e tij ta tregoj çdo hap të tij. E megjithatë në ndrejtimin e tij Ferrero ka bërë disa blerje të bujshme sepse ka ditur ti marrë mbase ato kompanitë më të njohura të çokoladës në periudhën edhe të dobës së tyre, por duke besuar se me anë të një vizioni ai do di më së miri ti shfaqë dhe ti tregoj edhe në këtë periudhë. Giovanni është një lider i cili e kupton rëndësinë e ruajtjes së autenticitetit që ka patur që në atë periudhë, por në të njëjtën kohë edhe inovacionit. Pra duhet thënë që mbase çelësi i suksesit në këtë rast është ruajtja e shijes autentike që ai ka patur, në të njëjtën kohë edhe inovacionin që duken si të kundërta me njëra tjetrën, por megjithatë duke pasur parasysh se ati kanë funksionuar, duhet këtë pasur një celës dhe një mënyrë sekrete krejtësisht të veçantë që ka ditur edhe ta tregoj edhe ta trashëgoj këtë edhe tek të gjithë konsumatorët për ta treguar edhe për ta sjellë në mënyrën më mirënjohëse që ai ka ditur në atë periudhë. Ndërkohë që qëndron larg skenës së medias, ndikimi i tij në botën e ëmbëlsirave në tërësi, jo vetëm në kompanitë që ai zotron, është i padiskutueshëm sepse është parë si një shembull frymëzimi për të gjitha kompanitë, jo vetëm të ëmbëlsirave, por në këtë rast edhe të ushqimeve, që kanë ditur ta marrin si një shembull dhe ta sjellin në jetë inovacionin dhe autenticitetin që ai ka ditur ta përcojë përgjatë gjithë kohës. E megjithatë, vazhdon të jetë një ndër liderët më interesant të gjithë botës së biznesit, që patjetër do diskutohet jo vetëm sot që ne po flasim me njëri tjetrin dhe po
diskutojmë për këtë ide, kaq të madhe biznesi që ai kishte për ta tjetërsuar, pavarësisht se në fillim e kishte gati, por jam e sigurt që edhe në vitet në vijim do mbetet si një nga figurat më të diskutuara sa i përket botës së biznesit. Kaq për Giovannin faktikisht, sepse nëse vazhdojmë dhe flasim për të, për çdo hap dhe çdo inovacion që ai ka pasur për gjatë gjithë jetës së tij të biznesit, do kemi shumë gjëra për të thënë, por megjithatë ne do shkuputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do kthehemi për të folur për një temë gjithashtu shumë të rëndësishme.